Mirëdita! Hapim seancën plenare. Në bazë të nenit 30 të Rregullores, ju bëj të njohur rendin e ditës për seancën e sotme plenare. Ju lutem, të gjithë deputetët të zënë vendin, të respektoni Rregulloren! Respektoni Rregulloren! Deputetët të zënë vendet dhe të ndërprisni veprimet e dhunshme, të palejuara nga Rregullorja. Sot në rend dite kemi miratimin e procesverbalit të seancës plenare të datës 11.12.2025. Pika e dytë, njoftime. Pika e tretë, projektligji “Për ratifikimin e Traktatit të Riadit për disenjot dhe të rregulloreve sipas këtij traktati”. Bërë në Riad, më 22 nëntor 2024. Projektligji “Për kujdesin alternativ në familje në Republikën e Shqipërisë”. Pika e pestë, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 10221, datë 4.2.2010, “Për mbrojtjen nga diskriminimi”. Pika e gjashtë, projektligji “Për disa ndryshime dhe shtesa... Dëgjohet! Dëgjohet! Okej, hajde, mbaje hapur. Në ligjin nr. 16/2018 “Për diasporën”, të ndryshuar”. Pika 7, projektligji “Për vullnetarizmin”. Pika 8, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 155/2020 “Për ndryshimet klimatike”. Pika 9, për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve. Pika 10, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 25/2022 “Për mbështetjen dhe zhvillimin e start-up-eve”, të ndryshuar”. Pika 11, mocion “Për zhvillimin e debatit për masat e marra nga Shqipëria për luftën me tolerancë zero ndaj krimit të organizuar”. Pika 12... Zoti Berisha, s'ju lejohet kjo. Projektvendimi “Për emërimin e drejtorit të Përgjithshëm të Institutit të Statistikave”. Pika 13, projektvendimi “Për miratimin e disa ndryshimeve në vendimin nr. 28, datë 18.6.2020, “Për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë”, i ndryshuar”. Pika 14, projektvendimi “Për miratimin e organikës dhe klasifikimit të pagave të punonjësve të administratës pas mbarimit të mandatit të Kolegjit të Posaçëm të Apelimit”. Pika 15... Të mbarojmë Parlamentin. Pika 15, diskutime për çështjet ligjore jashtë rendit të ditës. Para se të fillojmë me rendin e ditës, kryejmë procedurën e betimit të Avokatit të Popullit. Në seancën e datës 11.12.2025, me vendimin nr. 111, datë 11.12.2025, nga Kuvendi i Shqipërisë është zgjedhur Avokati i Popullit, zoti Endrit Shabani. Në bazë të nenit 4 të ligjit “Për Avokatin e Popullit”, i ndryshuar, e kam ftuar zotin Shabani për të bërë betimin në seancën e sotme plenare. Ftoj zotin Shabani të futet në sallë. Do të lexoj tekstin e betimit dhe ju, zoti Shabani, do të betoheni. Betohem se gjatë kryerjes së detyrave të mia do të mbroj kurdoherë liritë dhe të drejtat themelore të njerëzve, pa dallim, në përputhje me Kushtetutën dhe me ligjet e Republikës së Shqipërisë. Zoti Shabani. Betohem! Suksese dhe punë të mbarë! Fillojmë me çështjet sipas rendit të ditës. Zoti Balliu, ju lutem, ndërpritini veprimet e dhunshme dhe uluni! Ju kujtoj Rregulloren. Në bazë të Rregullores, ju jap masën e parë “Tërheqje vëmendjeje”. Zoti Balliu, Zoti Balliu, largohuni nga ndenjëset e ministrave dhe uluni. Zoti Balliu, jap masën e dytë “Vërejtje”. Zoti Balliu, jap masën e tretë “Heqje e të drejtës së fjalës për sot”. Zoti Balliu përjashtohet nga seanca e ditës së sotme. Po deputetët? Po deputetët? Po të ulen deputetët, pra, dhe të ikë edhe garda. Të ulen deputetët dhe të largohet garda pasi të ulen deputetët. Po uluni, pra, dhe do ta nxjerrim gardën, patjetër. Po si, po si ta bëjmë, Albana? Po si bëhet, Albana? Po si ta bëjmë? Të shkatërrojmë parlamentin? Miratimi i procesverbalit, po çfarë të bëjnë ata, o zoti Bardhi, çfarë të bëjnë ata ndërkohë që këtu bëhen veprime të dhunshme? Si, në ç'mënyrë? Në ç'mënyrë? Si, si Bardhi, si? Si të ikë garda? Ju jeni duke bërë veprime të dhunshme, duke Procesverbalin e keni marrë në rrugë elektronike, ka ndonjë vërejtje? Miratohet procesverbali. Kalojmë tek njoftimet. Ju njoftoj se në Kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar 2 nisma nga Këshilli i Ministrave, 6 nisma të deputetëve, 4 interpelanca. Titujt e çështjeve të depozituara i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në faqen e Kuvendit në internet. Ju njoftoj se në bazë të nenit 14, pika 1 e Rregullores së Kuvendit, delegacioni i Asamblesë Parlamentare për Bashkëpunimin Ekonomik të Detit të Zi, PABSEC, deputetja Briseida Çakërri caktohet anëtare, duke zëvendësuar deputetin Ceno Klosi. Gjithashtu, ju njoftoj se zoti Skënder Pashaj merr detyrën e kryetarit të delegacionit të Asamblesë Parlamentare të Mesdheut, PAM, dhe zonja Klodiana Spahiu vijon si anëtare e këtij delegacioni. Vijojmë me rendin e ditës. Ju lutem, zini vendet, fillojmë diskutimet për rendin e ditës. Zini vendet. Zini vendet, të gjithë deputetët që janë ngjitur në ndenjëset e qeverisë, Këshillit të Ministrave, të ulen poshtë. Ju kujtoj Rregulloren, vërejtje për të gjithë deputetët që po shkelin Rregulloren. Zoti Bardhi, zoti Bardhi, nuk mund të fshihemi mbrapa gishtit. Ju lutemi, kjo nuk lejoni parlamentin të zhvillojë punimet, të zhvillojë punimet. Zoti Balliu është përjashtuar nga seanca. 5 minuta pushim derisa zoti Balliu të lërë sallën dhe rikthehemi të vijojmë, urdhëro, të vijojmë më vonë. 5 minuta pushim. Garda po bën detyrën për sa kohë që një sërë deputetësh janë duke shkelur Rregulloren. Po, zoti Noka. Zoti Balliu, respektoni Rregulloren. Respektoni Rregulloren. Zoti Balliu, lini sallën. Mos vazhdoni të shkelni Rregulloren. Zoti Balliu, respektoni Rregulloren, respektoni Parlamentin, na lini të vijojmë punimet e Parlamentit. Zoti Balla, keni kërkuar fjalën për procedurë. Zoti Balla. Kryetari i Kuvendit, Ju tërheq vëmendjen, zoti Flamur Noka, në bazë të Rregullores. Në vlerësim të kësaj pamje të paralajmëruar me shpresën se do të motivohen mbështetësit e Partisë Demokratike për të shkuar nga 300 në 400 protestues në protestën e paralajmëruar të ditës hënë, dhe në respekt të plotë të procedurës nenit 49, pika 1, në pamundësi për të zhvilluar diskutimet, kemi pasur sot në agjendën e ditës plot çështje të rëndësishme, sikurse edhe një debat për të diskutuar mbi luftën kundër krimit. Duket që opozita nuk do ta zhvillojmë seancën. Ju lutem, hidheni në votim propozimin tim për të kaluar menjëherë në votim. Faleminderit! Okej. Në bazë të nenit 49, ka të drejtë të propozojë ndërprerjen e diskutimeve. Kështu që, hedhim në votim propozimin e kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste për ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim. Kush është dakord? Ju lutem, numëroni kartonët. Miratohet propozimi. Ndërpresim diskutimet, kalojmë në votim. Hapet votimi për prezencën. Hapet votimi për prezencën. Votoni. Ju lutem, votoni. Votoni, ju lutem. Votoni, ju lutem. Mbyllet votimi për prezencën. 77 deputetë prezentë. Fillojmë me votimin e akteve. Projektligji “Për ratifikimin e Traktatit të Riadit për disenjot dhe rregullores sipas këtij... Si? Po, 77 plus 2 me kartonë, 79. Pra, sipas këtij traktati bëjmë në Riad më 22 nëntor 2024. Zoti Noka, zoti Noka, zoti Noka, përjashtoheni nga seanca për sot. Ky akt kërkon shumicë absolute votash. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Hapet votimi. Votoni, ju lutem. Mbyllet votimi. 76 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Miratohet në parim. Kalojmë votimin nen për nen me karton, sipas variantit të propozuesit. Neni 1. Pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2. Pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi. Hapet votimi në tërësi me elektronikë. Mbyllet votimi. 75 vota pro, miratohet në tërësi projektligji. 0 abstenim, 0 kundër. Pra, projektligji miratohet në tërësi. Pika e dytë, projektligji për kujdesin alternativ në familje në Republikën e Shqipërisë. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Votimi është i hapur. Procedura e votimit, dy votime me elektronikë. Hapet votimi në parim me elektronikë. Mbyllet votimi. 77 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër. Projektligji miratohet në parim. Kalojmë votimin nen për nen me karton sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 3 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 4 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 5 pro, kundër, abstenim.